Natën e ndrimit të viteve, baret, restorantet apo fast foodet, nuk do të kena së një kufizim në ushtrimin e aktivitetit. Pavërsirë se Komiteti Tekniki Ekspertve deklarojë disa dit më parë se në datën 31.2.2021 do të hiqe vetë mora policore me qëllim lehtësimin e levizisë të qytetarve, një urdëri firmosur nga Ministri e Shëndesis dhe Mbrotje Sociale o Gjerta Manastir Liu, që është publikuar në fletorin zyrtare lejon në ushtrimin e aktivitetit, edhe gjatorve të natës që deri më tani ka qenë ndaluar. Ndërkohë duke mbatur parasysh traditën e viteve të kaluar, lejimi aktivitetit për këto subjekte, duke se i hapruk festimeve të qytetarve në këto ambiente. Lehtëstimi i masave anti-Covid në Shqipëri është krejtësisht i kundërt me atët të qeverive të vendeve të ndryshme në Evropë që kanë dërmar një sërë masa shtrënguese gjatë periudës të festave të fund vitit, me qëllim frenimin e përhapjes të Covid-19. Kjo, sidomos pas shfaqjes së variantit të Omikron, që ka rritur në ndjeshëm infektimet në këto vende, ndërka që autoritetet kanë konfirmuar zyrtarish se këj variant, po qarkulone edhe në vendin tonë, ndonë se variantit delta është në bizotrues. Aktualisht në Shqipëri nëmërojnë 5.129 raste aktive me Covid-19, ndërkohë që nivelli i vaksinimit, pavarësisht të rritjes nuk është në bi 50% e populatës.